Për shëndetje të ndëruar në zënës, unë jam Amir Aliu, mësim dhe matematikës, me ju sot dhe të bëjmë ushtrime, njësim mësimore, shuma dhe dryshimi i këndeve me metoden aritmetike. Tipi i orës, si shtash, është ushtrime, mjetë mësimore që mund të përdojë një libri bazë matematika 6, faqe 36 dhe faqe 90, matematika 6 për mbledhe dhe tyra, faqe 39, pletore të lapsi dhe mjetët për logaritja nëse keni nevojë, sot do të bëjmë ushtrime e lidhur me mbledhjen dhe zbritjen e këndeve me anë të veprimeve aritmetikore. Të kujtojmë, njësit mase të këndeve janë shkalla këndore, minuta këndore dhe sekonda këndore. Një shkallë i ka 60 minuta, një minutë 60 sekonda dhe rrjedhimisht një shkallë i bie që i ka 3600 sekonda. Detyra 1 janë dhënë këndet alfa e barabart me 87 shkallë dhe beta e barabart me 34 shkallë gjeni nën A. Alfa plus beta do të të shumën e tyre dhe nën B, alfa minus beta dryshimin e tyre. Do të vazhdojmë gjithjen. Nën A. Alfa plus beta. Alfa ishte 37 shkoll, beta 34 shkoll, do të gjejmë shumën e tyre. Do të s'kemi njësit të tjera, kemi vetëm shkoll këndora. Atëhere, shënojmë shkollet, 7 plus 4, 11, 1, a 1 menë. 8 plus 3, 11, dhe 12, dhe të, të fituam shumën 121 shkallë. Ndryshimi i tyre. Alfa minus beta, barabart me 87 të shkallë minus 34 shkallë, është e barabart me, shënojmë shkallët, pastaj 7 minus 4 e barabart me 3, 8 minus 3 e barabart me 5, fituam ndryshimin 53 shkallë, ndryshimi i këtyre dy këndëve. Pra, këndet mblidhen njësaj si kur numrat natyror, por nëse kemi të dhëna m, e, me të gjitha njësit për matjen e këndeve, është me letë që logaritja të bëhet në shtyla, ashtu që të mblidhen numrat që të regojnë të njëjtë njësi të këndeve. Detyra 2. Qëlloj këndesh fitohen nga shuma dhe dushimi këndeve alfa dhe beta? Këndi alfa është 137 shkollë, e 24 minuta e 34 sekunda, dhe këndi beta i balabart me 54 shkall e 57 minuta e 53 sekunda. Zgjidit, shojmë fillimisht shumën. Atëherë, shuma, do të të kemi shkruar tash, alfa e balabart me 137 shkall e 24 minuta e 34 sekunda, plus këndi beta 54 shkall e 57 minuta e 53 sekunda. Tu kemi alfa plus beta, do të shohim 4 plus 3, është 7, 3 plus 5, ju vreni ka pëshënuar 2. Realisht, nuk do duhet e ishte 2, do duhet e ishte 8, mirë po gjithmonë, 60 sekunda e bëj një minutë, pa ndaj kalojmë prej 87 sekundave, 60 hiqen, besin 27 që jem tu, e ato që u hoqen nga sekundat kalojnë minuta, 60 sekunda e bëj një minut tash këtë do ta mbledhim në shtyllën e minutave. Kemi 4 plus 7 është 11 plus 1 12 2 2 1 men 2 plus 5 është 7 plus 1 8 82. përse i këtu 60 kalojnë tash nga minutat në shkallë. Do të 60 u hëqën nga 82, në besi 22 minuta, një shkall u bë prej 60 minutave. Tash, dhe tim dirim shkollet, 7 plus 4 është njëndajtë, edhe njën men, 12, 2, a njën men. 1 plus 3, 4, plus 5, 9, qinë që nuk kemi vetëm e batim, edhe kemi ta shumën. Alfa plus beta barabartë në 192, shkoll e 22 minuta, e 23, e, e 27 sekunda. Me që pytja është e Kënd e shpitojnë atëhere me që numri 192 shkallë e 22 minuta e 27 sekonda është më shumë se sa një kënd i shtirë që është 180 shkallë, atëhere kë kënd është i hapur. Dhe të të shumë që në doli është kënd i hapur. Dhe, dhe vazhdojmë tash me ndryshimin. Të gjemë tani ndryshimin këndit alfa që është e barabartë me 137 shkallë, e 23 minuta e 34 sekunda, minus këndi beta barabart me 53 shkoll e 57 minuta e 53 sekunda. Tu tash do të kemi alfa minus beta e barabart do të shojmë si kemi fituar këta numra. fillimisht kujtojmë që i zbriqme, 34 është më i vogër se zbrici, prandaj ndaj do të marim nga minutat ta këthejmë një minut në sekunda në mënyrë që të kemi të zbritshmin më të madh se sa zbritsin. Prandaj, këtu do të marrim 1 minutë, do ta kalojmë në sekonda, me që këtu janë 34 sekonda, atëherë edhe 60 sekonda nga 1 minutë bëhen 94 sekonda. Tash mund të kryejmë zbritjen. Kemi 4 minus 3 1 9 minus 5, 4, që do të të 21 sekonda kemi, Tash shkallojmë të minutat, kemi këtu Tash 2 minus 7 po edhe këtu po vreni që kemi të zbritshmin më të vogël se sa zbritsin. Atëherë do të shkojmë një shkallë ta kthejmë në minuta. E marrim këtu një shkallë e kthejmë atë në minuta. Këtu patëm 22 se një patëm marr më herët. 22 plus 60 do të bëjmë 82. Tash do të kryejmë zbritjen 82 minus 57. 2 minus 7, nuk mundemi marim të një, 12 minus 7, 5, Tu kanë mbet 7 7 minus 5 2, do të, të kemi 25 minuta. Tashtu kemi të shkallët, kaloj me shënojmë shkallët, 6 minus 3, 3, dhe 13 minus 5, 8. Dhe të dryshimi alfa minus beta e barabartë me 83 shkallë e 25 minuta e 21 sekunda. Ishte pytja, qëlloj këndë shfitohen? ne vrem që është më i vogël se sa so 90 shkallë, që është këndi i drejtë. E këndet që janë më të vogla se 90 shkallë, ata janë kënde të ngushta. Do të thotë kemi fituar një kënd të ngushtë. Detyra e tretë, një sën i masin e këndit në A, 4 alfa dhe në B, A pjestuar me 3, nëse alfa është e barabart me 34 shkallë e 22 minuta zgjidhje, nën A fillimisht të gjejmë 4 alfa. E për 4 alfa duhet që këndin alfa ta shumëzojmë me 4. I bjeta, tash kemi këndin alfa 34 shkallë e 22 minuta. Kur shumëzojmë 4 herë 2 do të jetë 8. Edhe kjo 4 herë 2 do të jetë 8, mirë po, nuk kemi shkruar 8, sepse 6 që është 10, 16 kalojnë nga një nga 60 minuta në një shkollë. Atëherë do të kanë mbetur 28 minuta. Vazdoj me shkollën. 4 herë 4 është 16. 6, po edhe një e patën men, është 7. 7, a një në men, se ishte 17, 4, herë 3, 12, plus një në men, 13. Mëllit. Që do të të fituam këndin, 4, alfa e barabart me 137 shkoll e 28 minuta. Atëhere, vazhdojmë zhidhe në në bë a pjesëtuar me 3. Këndi alfa ishte 37 34 shkallë e 22 minuta pjesëtuar me 3. Do të vazhdojmë pjesëtimin fillimisht me shkallët, do të thotë 3 në 3 shkon një herë, një herë e 3 do të bëhet minus, do të bëhet 3, këtë duhet zbritur, 3 minus 3 do të bëjtë 0, e bartim 4-shin, 4-shin e ka një 3, do të 3-shin e 4 shkon një herë, 1 herë 3. 3. Tash kët 3 do të zbresim 4 minus 3 do të mbetet 1, po tash të mos harrojmë e kemi një shkallë që është më pak se 3. Do të thotë nuk mund ta ndajmë në pjesë si një numër me shkallë, si një numër 1 që është. Prandaj kët një shkallë do ta kthejmë në minuta, që janë 60 minuta. Po mos harrojmë që kemi edhe 22 minuta nga detyra ku është dhënë, atëherë do të shkruajmë 60 minuta plus 22 minuta do të bëjnë 82 minuta. Tash kryejm logaritjen me minuta. Do të shkollët i përfunduam, vazhdoj me minuta. 8 pjestuar me 3 është 2 herë, do të thëshë kanë 2 herë të plota 3-shi, 2 herë e 3, do të bëhet 6, 8 minus 6, mbetja 2, e bartim 2-shin poshtë, do të jetë tash 22, 22, pjestuar me 3, shkon 7 herë, 7 herë 3, 21. Tash kemi 2 minus 1, 1. 2 minus 2 është 0, nuk e kam shënuar fare, por tu kemi minutat, përfundua me minuta me që njëshë është më i vojlë se 3, pandaj minutat do t'i kthejmë në sekonda. E kjo në sekonda është 1 minut e barabart me 60 sekonda. Vaçdojmë tash pjestimin e këtyre 60 sekondave. 6 pjestuar me 3, do të kemi 2, 2 herë 3, do të kemi 6, këtë 6 minus 6 do të asbresim, ma del 0, e shvendosim tash edhe 0 në tjetër, e bardim këtu, kjo do të jetë 0, 0 pjestuar me 3, shkon 0 herë, 0 herë 3, është 0 dhe 0 minus 0, 0. Dhe të kemi fituar këndin, do të të alfa, pjestim me 3 ose pjestuar me 3 është 11 shkall e 27 minuta e 20 sekunda. Atëherë, për dhe ty shtëpje, do të keni nga libri bazë, matematika 6, faqe 90, detyra dhe e 2 dhe e 3. Unë besë me shpresë që ju jeni ndarë të knaqër me mua, ju dëshërej shëndet dhe suksese.